Faleminderit shumë. Po, tash e- Pace. Çelësi i suksesit, tash e kemi. Po, tash e keni, jo pse s'keni Tash e sukses, kemi na- po ky çelësi çel kej dyert e mundshme. Ua, u krysh Plus e çel edhe në a ki, A çfarë bën me kere majt po një vozit. avon e neos? Gumat më kanë E, shty. a Po, bëhet për gumën. kopje ky çelës, a A, veç jo, duhet me është pas? nuk bëhet kopje, kam provu shumë. Po, a? Po s'po bëj. Unë e kam një çelës, po veç ma çel Superbokën. Zakonisht plesht e kam përdorur përpara shto mi prej thëjt. O zot. Pa. Për ja. Po, shumë në atë kohë. Tu e qitë këtu aty i ra. Bam! Ai edhe ata thëjt e kom Çka troshi. s'kan ditë edhe Sa ples. ata kam punue. Ej, mirë mrama, mirë se erdhe, faleminderit shumë që erdhe në cilësinë e Adnanit. Faleminderit Duket shumë po që të më merr keni- malli me po veten si Adnan. A, po, e vërtet, faleminderit që më keni thirrë dhe po më keni thirrë më herët, po tash është kjo vera që E di, po. kështu që Baja gjera. nuk është që si kum po pak a shumë është me për rrjetën e për edhe keni bërë një emision të mirë, bravo, edhe kështu si energji ju dy. Po, po. Këto e kena. A dhe Me kena- një çelës Na ka tjetër e ardhur kena pas. paket neve. A din? Ama shumë mirë. Ade, bravo.